Kam shtuar 10 kile, Almeda Abazi tregon të pathonat e shtatzanis së saj. Almeda Abazi po shion javët e fundit të shtatzanis, ndërsa është në pritje të fëmijës së parë me aktorin turk Tolga Hansa Isman. Prej kohësh ishmi si shqiptar, ndan detaje nga momentet e pritjes së ëmbël. Ndërsa u ka thënë ndjekësve dhe i ka dhënë mundësinë që t'i bëjmë pyetje në lidhje me shtatzanin, ajo ka treguar se është në 2 muajt e fundit të pritjes së ëmbël dhe deri tani ka shtuar 10 kg. Por si pasaj do të shtoj më shumë kilogramët në muajin e 89 pasi nuk ndalon së ngrëni. Bukurosha shqiptare shprehet se nuk e vret mendjen fare dhe nuk ka treguar kujdes gjatë shtatzënisë, pasi dëshiron të shijojë çdo gjë.